процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Ndruar me që cim tutje me rjedhën e emisionit tek pjesa radhës, mësafirin në studio, ku për sot kam tëftuar Agmin Mustafën, zëvëndës shkrytar në komunën e Preshevës. Ndruar për shëndetje misirëve. Misirë jetëm. Dhe shëna si duke kemi në studio. Falemderit për shtetë. Falemderit nga në ju. Dhe të lasmi për zhvillimet e fundit ose për qeverisin në komunën e Preshevës, një që është një ndër komunat më të pazhvilluara për shkak të politikave të cilat e kanë përcjellë fatkeqësisht, të cilat provin nga Serbia. Ndonë se është pra një pozitë të lakmushme të mirë, por jo edhe për shkak të asaj që e kanë përcjellë vazhdimisht politika serbe. Si po shkon pika shkurta qeverisja komunale e Preshevës në këtë mandat, në këtë muaj të parë qeverisin, si mund themi? Duke qenë se e keni nuhatur mirë, ma gjë dhe keni studiuar mirë, sepse Preshevë është ndër komunat më të pazhvilluar në Serbi. Nuk është kjo se ne e themi nga pozicioni politik bërjes dhe për ndërtuar akuzën dhe Beogradit qëndror, por këtë e thotë edhe vetë Beogradi. Këtë e thonë dhe Bashkia Ndërkombëtare që në forma ndryshme është e instaluar në Beograd, si në ambasadët e akredituara, ma gje USAID Amerikan, Kombet e Bashkuara dhe me theks veçan, delegacioni Europian nga ambasada e Unionit Europian në Beograd. Këtë fushë, Serbia ka nda që moti, besoj diku rrëth 20 vite më parë, është sigurt, komunat e zhvilluara dhe komunat më pak të zhvilluara, se cila qeveri në pushtet që ka ardhur për këtë kohë, për 20 vite më përpara gjersot, ka pasur në projekte të tyre dhe planet të tyre për një zhvillim proporcional regional të Serbisë. Me gjitha te, jo në Preshevë nuk ka ndohë, dhe kjo dëshmohet me faktin se mbi 70% e popullsisë aftë për punë në komunën e Preshevës janë të pa punë, që mesatarja në Serbi llogaritet jetë diku rrëth 9% të dhëna statistikore nga Beogradi qëndror. Dhe në këtë drejtim, kjo nuk kupton se diku 8 herë ose 9 është më e pazhvilluar komuna Preshevës se sa komuna tjera në mesatarë, po flasim e nuk mund krahasohet me qytetin e Beogradit apo dhe vendet tjera të zhvilluara në për Serbi ose qytete, komunash apo të ngjashme. Dhe këtë sensi gjithë kjo është me një vetëm qëllim që të shfrytëzojnë dhe këtë kartë dhe këtë monedhë për të bë presion ndaj shqiptarëve duke ndërtuar edhe pasigurinë ekonomike edhe për skaj shumë pasigurive tjera politike që përjetojnë shqiptarët në Preshevë, Medvegje, Bojanoc dhe kjo pasiguria ekonomike në mënyrë që shqiptarët të mos ndihen të sigurt në vendbanimet e tyre autoktone, si që janë Preshevë, Medvegje, Bojanoc dhe të nisin rrugën e përëndimit si që kanë qenë një kohë viteve të 70-ta, një masivitet i papar i shkuarjes në drejtim të Gjermanisë dhe vendeve të Europës perëndimore, dhe sot është gjithashtu me hapje në kufive, sidomos nga zonja Merkel, kancelarja e shtetit Gjerman, që për gjithë Balkanin perëndimor ka natyrisht edhe kombe dhe kumësit të tjera të cilat kanë nisur rrugën edhe prej Serbisë në drejtim Gjermanijës, por masiviteti është ai që ndodhë në Preshevë. Dhe këtë drejtim ka gjasa që diku rrëth 50% e popullsisë, në base edhe më shumë, janë jashta vëndit, jashta vëndbanive të tyre, se sa që kanë betur qytetarë rezident në autoktoninë e tyre në Preshevë. Këtë është politikë bërë serbe, ndaj qytetarëve? Absolut, kjo është vetëm një segment i papunësisë. Segmenti tjetër është pasiguria në fushën e arsimit, në fushën e shëndetësisë, në fushën e kulturës, informimit, identitetit kombëtar. Të gjitha këto janë sfera të veçanta, të cilat tangojnë shqiptarët për një jetë të lirë dhe të barabartë në autoktoninë e tyre në Preshevë. Cila është përgjegjësia e politikanëve në Preshevë? A mund të kenë një pjesë fajte dhe ju? Natyrisht se... Këtë them ju pra dhe gjithë pasi qiptarë. Absolut, gjithë faktori politik shqiptar banë faj në aspektin politik nga qytetarët, nga vëzhguesit e jashtëm, sepse mendoj që ju mund t'i zgjidhni.
Ne jemi në një instancë maksimalisht që mund të jesh kryetar komune dhe me kompetenca absolutisht kufizuara, sepse gjithë segmentet më të rëndësishme të jetës shoqëro-ekonomike i kanë në duar në formë vertikale beogradi qendror nëpërmjet ministrive dhe drejtorateve të ngritura të ndërtuara në gjithë territorin e Serbisë, duke mos inkuadruar shqiptarët aty, por këtë pushtet lokal nuk mund ta merr sepse shkon me fuqinë e votës elektorale dhe në këtë drejtim nuk të lënë mundësinë që ti të sjellësh vendime të cilat do të jenë të mirë të qytetarëve tuaj. Në këtë drejtim nuk mund të sillet një vendim për njohjen e diplomave të arritura në universitetet dhe kolegjet universitare që fitojnë studentët tanë, kandidatët tanë që vinë prej studime prej Luginës Preshevës, sepse ajo atë të drejt, atë kompetencë ka marrë Beogradi Qendror. Ndërkohë nuk mund të vendosësh që të regjistrosh në gjendje civile në oficiarinë e komunës Preshevë një fëmijë i cili ka lindur në Prishtinë, në Gjilan, apo gjeti u kudo në Republikën e Kosovës, për shkak dokumentacionit lëshuar se ka lindur në Kosovë, ai nuk mund të regjistrohet kur në oficiarinë, dhe pse oficiaria është në duart e komunës Preshevë. Por baza e të dhënave për të lindurit, të vdekurit, baza të dhënave për zgjedhjet lokale, zgjedhjet lokale apo parlamentare që ndodhin, gjitha këto ndodhin në Beograd. Ka të drejtë qasje një zyrtar në komunën e Preshevës dhe këtë drejtim dhe ato kompetenca fare të vogla që ka pasur komuna i ka rrëmbyer pamshirshëm pushteti qendror në Beograd dhe ti nuk mund të ndërtosh asnjë. Absolutisht. Por nuk ishin më të lehtë dhe pushtetet tjera. Absolutisht, kjo është një politikë serbe, Çubrilovice ndaj pakicës shqiptare që ndodhet në Preshevë me Dvegje Bujanoc. Dhe në kohën e Tadigjit ishte gjë e njëjtë. Absolutisht nuk ishin të drejta. Mos harrojmë se ne shumë të drejta, cilat kanë përjetu shqiptarët dhe kanë pasur që në kohën e regjimit më të egër të mundshëm të Jugoslavisë së Titus, e tani nuk mund t'i rikthejmë sepse në petkun e demokracisë fshihen pas fjalës demokratike se cila parti politike qendrore në Beogradin qendror, por bëjnë në trysni akoma më të madhe për periudën e kohore të ish Jugoslavisë. Shqiptarët kanë përdorë simbolin kombëtar në kohët e festave, në kohëra të ndryshme gjatë vitit dhe në momentin kohor që një institucion nuk kanë zjerë simbolin kombëtar të shqiptarëve për kohë festash, institucioni është dënuar edhe pse ka qenë udhëhequr nga shqiptarët. Tash i njëjti institucion nëse ngrit për 28 nëntor flamuri kombëtar për të shënuar këtë ditë të shenjtë të shqiptarëve kudo në botë, ai dënohet. Prandaj kjo është hypse drava, zhdrypse drava, një fjalë popullore që përdoret në zhargonin e përgjithshëm të shqiptarët. Dhe këtë drejtim pushtetet vendore në komunat Preshevë, Medvegje, Bojanoc, pa dyshim se nuk kanë mundësi të ndryshojnë gjendje, nuk mund bëjnë dhe punësime në administratën komunale pa pëlqimin e çështjeve kadrovike në kuadrët ministrisë, një komision që nga viti 2014 ka ngrit presidenti Vučić me pushtetin e tij, të cilin e ka rrëmbyer shumë fort në duart e tija, dhe në këtë drejtim ti edhe në qofë se një punëtor pensionohet, ti nuk mund të zëvendësosh, një punëtor vdes në një institucion, pushtetit lokal ose vendor, qofë në një institucion ku është themelues kuvendi komunal, qofë në vetë administratën komunale, ti nuk mund të zëvendësosh atë pa pëlqimin përsëri të komisionit të ngritur special në Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe lejen e Ministrisë Financave, edhe pse nuk ka nevojë me kërku të shtesë nga Republika për atë punësim apo të njashme, po me gjithate gjitha këto i bën me një dorë të shtrënguar në shqiptarve për ndërtuar dhe ngritur sa më lartë gjithë këtë shqetësim ose paknësi shqiptarve për prunë në situatë që vetë shqiptarët të vejnë syrin e dyshim në politikë bërjen e liderve tyre, pse këta kanë vetëm se të vinë në pushtet, por jo dhe të bëjnë për shqiptarët. Po kjo është e pamundshme, përfundimisht e pamundshme dhe këtë drejtim gjitha këto ka bërë dhe në Kosovë pushteti i qendrori Beogradit për periudën kohore gjerë vitin 99. Dhe në këtë drejtim fati madh që spaku Kosova doli nga kthetrat e Beogradit qendror, nga kthetrat e Serbisë dhe sot është e lirë. Dhe këto peripeti nuk i përjeton, por përjetojnë akoma shqiptarët në Preshevë.
Pasivizimi i adresave, kjo një pasi protest në brenda një muaj, dy herë protesta, për këtë gjë është njoftuar edhe faktori ndërkombëtar. Ka pasur disa reagime, nëse mund themi, në mjegull nga faktori ndërkombëtar, por jo edhe atë që farë kemi kërkuar për të reaguar së përket pasivizimit të adresave. Po ishtë vetëm një element i pasivizimit të adresave të shqiptarëve, që e bën Beogradi qendror në mënyrën më pamshirshme të mundshme. Është them në vargun e gjatë të diskriminimeve që bëhen ndaj shqiptarëve në forma të ndryshme dhe kjo është një formë. Një formë me cilën pasivizon adresën dhe i humb të drejtën qytetarit të ketë letër njoftimin e tij, të ketë pasaportën, të ketë autoktoninë e tij. Ai humb të drejtën njëkohësisht edhe të trashëgimisë së tij familjare stërgjyshore. Apo dhe në këtë drejtim Beogradi po arrin me këtë që njerëzit shqiptarët e dukshëm të gjallë t'i bëj të padukshëm, t'i bëj jo të gjallë. Dhe në këtë drejtim, kjo ndodhë vetëm në Beograd. Këto taktizime, pa dyshim se i bën vetëm Beogradi qendror. Këto i kemi thënë dhe Amerikanve në sarë që kemi pasur takime qofë më autoritete zyrtare nga ambasada e shteteve bashkuarët Amerikës të agrituar në Beograd, organizatë të sigurimit të bashkëpunimit e Europian, ambasadës e bashkimit e Europian, ambasadës e Republikës Shqipërisë, tani dhe Republikës Kosovës, që gjithashtu në Beograd apo të njashme, por edhe në State Departmentin Amerikan, sepse kemi ju pak për këto 10 vitet e fundit vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke hyrë në Senat, në Kongres dhe duke hyrë në State Departmentin e Shteteve Bashkuara të Amerikës të pritur gjithmonë edhe nga drejtori i State Departmentit Amerikan për çështjen e Europës Jugëndore dhe Ballkanit Perëndimor. Në këtë drejtim për gjitha këto janë të njohura, por megjithatë janë në një mënyrë dhe ata të pamundshëm që të bëjnë trysnin maksimale politike, sepse trysni politike Beogradi nuk njeh përveç bombave të natës që njohu vitin 99, sepse jo dhe atëherë për plot 10 vite tëra në apartheidin që zhvillohin Kosovë, Beogradi qendror nuk ka dashur dëgjoj. Vetëm bombat e vedisun sistemin diktatorial të kasapit Balkanit Milošević, që nërkot të tërhiqen nga teritori Republikës Kosovës me forcat e ti paramilitare, militare dhe të gjvëndoset brenda në Serbi. Kjo trusni që përbëhet, kjo format i trusnis ndërkomtare nuk ka ndikim të Vučići? Natyrisht se nuk ka ndikim, sepse të mos gjithat. Kur Vučići për çdo ditë kërkon një instancë më të lartë të Bashkimit Evropian, kaq edhe në Këshillin e Sigurimit dhe Kombet e Bashkuara, të drejtat për serbët që kanë 100 herë më shumë se shqiptarët që kanë Brezhnev, Medvedev, Bojanoc. Se duhet i thotë dikush? Prandaj është shumë natyrshme se ai din më mirë se edhe ambasada e Amerikës, edhe ambasada e Europës, edhe ajo e Anglisë, edhe ajo e Gjermanisë, dhe cilat do qoftë, se çka është duke bërë në Preshev me dvegjë bujanës në shqiptarëve. Por ata, natyrisht se nuk i thënë një jo të madhe. Natyrisht se nuk e refuzojnë, por gjithmonë do të zgjidhim, do të bisedojmë me shqiptarët. Që tani një deklaratë e prezidentit Vučić, sikur se do të zbres poshtë nga Beogradi se është në qiellin e lartë të famshëm të tij dhe duhet bisedojmë me shqiptarët. Çka ka të bisedojmë me shqiptarët kur gjitha këto biseda ai din, gjitha këto kërkesa ai din. Absolutisht gjitha këto kërkesa ai din, si çështjen e njohjes diplomave të arritura në universitetet dhe kolegjet universitare në Republikën e Kosovës, si këtë pasivizimin e adresave, si punësimin e shqiptarëve në institucione shtetërore, investimet më të theksuara në Preshev, Medvedev, Bojanos për nxitur zhvillimin ekonomik apo të ngjashëm dhe pa dyshim se lejimin e përdorimit tekstëve mësimore në shkollimin fillor dhe atë mesëm, një llojësi që përdorim vëllezërit tan në tër territorin e Republikës Kosovës dhe ato i pamundson, nuk lejon përdorimin e simbolit kombëtar që unë të identifikohem se jam shqiptar. Si mund të ndryshe? Unë kam përmendur shpesher edhe në për media, por edhe me ndërkomtarët, kem pas rastin që flamurin komtar shqiptar të shohim në zyre pune në State Departmentin Shtetit Amerikan dhe kam pyetur zyrtarët aty. Po si është mundur kjo? Sot është një shqiptar nga Shqipëria duke punuar të në State Department dhe ai shqiptari bën identifikimin e ti. Në godinën
e State Departmentit Shteteve Bashkuara të Amerikës në Washington DC. Po merret një flamur kombëtar shqiptar që let jetë deputeti popullori shqiptarve në parlamentin e Serbisë dhe një zyrë e tij të vendos flamurin kombëtar. Po le ta marrni parasysh se çfarë do të ndodhë me të. E do të zhduket, do të humbasi. E jo vetëm se ti griset e ti eliminuat ai flamur kombëtar apo të njajshme. Çfarë ka bërë spektri politik në Preshev që mu dëgju zëri i qytetarëve dhe i politikanëve më shumë tek faktori ndërkombëtar, që ata më bë pas sa trysni këtë rast të pushtetit serb. Po kujtoj se edhe në studian tuaj po e bëjmë këtë. Gjitha këto paknaqësi që po i themi, gjithë këto që po i vendosim në etër dhe për t'i dëgjuar shqiptarët, për t'i dëgjuar autoritetet politike në Republikën e Kosovës, ato në Shqipëri, ndërkombëtarët e të ngjashme, por edhe në takime me ta, absolutisht se në mënyrë të njëjtë i shprehim. Për ne do t'ishte trishtimi më i madh për shqiptarët kur një lider politikan në Preshev do të thotë mirë jemi me Serbinë, çfarë do? Këtë nuk e ka thënë. As Ragmiu, as Shaipi, as Nagipi, as një politikan. Po prandaj, përveç një lideri që tani më ka ikur dhe natyrisht është çështjeti politike, por ishte një misionar për cilin nuk dua dhe të flas, po megjithatë, në këtë drejtim politika mirëfill shqiptare këtë nuk e thot. Të nuk e bëjmë. Ne për çdo ditë e më tepër kërkojmë, si nga Beogradi, por posaçërisht nga ambasadat e akredituara në Beograd, por kaq kemi qenë dhe në Strasbourg, kemi qenë si delegacion i politikës shqiptare në Luginë Preshevës në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që përmendam më përpara dhe këto i bëjmë për çdo ditë. Neve nuk kemi fuqin që të kapim armët në dorë. Absolutisht për këtë gjë është e pamundur sepse maksimumi i shqiptarëve në tre komunat Preshevë, Bojanos, Medvegj është 100.000 banorë, kur ka afër 10 milionë serb në Serbi. Dhe në këtë drejtim, një gjë është absolutisht e paimagjinueshme, është absolutisht e rëndë, absolutisht gabim do të ishte ti vihesh një makinerie aq të madhe të Beogradit qendror për çliruar Preshevën, Medvegjen e Bujanocit. Por megjithatë, përderisa Beogradi qendror nuk është interesuar të zgjidhë gjithë këto probleme të shqiptarëve dhe t'i konsideroj si qytetar të barabartë në Serbi, atëherë duhet të tërhiqet një lloj siç është tërhequr nga teritori i Republikës së Kosovës, duhet të rrihiqet nga Preshevë, Medvegja, Bujanoci dhe Tile, shqiptarët të vendosin të jenë pjesë teritoriale dhe integrale e Republikës së Kosovës, ku në ditën që kjo të ndodhë, bim poshtë gjithë këto ankimime të shqiptarve ndaj pushtetit qendror dhe me pas një dyshim se ne do trajtoheshim një lloj si shqiptari në Prishtinë, si ai në Pejë, Gjakov, por edhe Preshev, Bujanoce, Medvegje. Dhe kjo është mbase zgjidhja e vetme që ka mbetur për këto tre komuna për shqiptarët që jetojnë në tokat e tyre. Mos harrojmë se këto tri komuna janë një pjesë e teritorit Kosovës dje në vitin 1953, 54, 55, 56, ku në kone Rankovicit ka nda. Këto komuna nga teritori Kosovës për të ullur numri shqiptarve në Kosovë dhe për të rritur numri në sërbëve. Gjithashtu në Kosovë në mënyrë që të bëjnë ndryshime demografike, në mënyrë të falsifikuar. Dhe kjo, kemi argumente. Në një shkollë fillore është gjetur dokumenti vula ditari i shkollës i cili është nënshkruar dhe vullosur nga drejtori i atëhershëm, ku shkruan shumë thjesht shkolla fillore në Cerotic, komuna e Preshevës, Krajina Socialiste Autonome Kosovës, në vitin 1953. Dhe kjo është rend? Dhe kjo është mashtrim? Nuk është. Ka qenë pjesë teritoriale e Kosovës dhe kjo është nda pa vullnetin politik të shqiptarve. Natyrisht në kohën e periudës kohorat pas luftës, ato vite që i bie diku 10 vite pas luftës dytë botërore, kur ka marrë hov, dorën në shtrënguar Partia Komuniste në ish Jugosllavi, në këtë drejtim shqiptarët, po atë kohë ka qenë shumë zorë dhe në Kosovë të dëgjohet zëri i fuqishëm kundër pushtetit të mos flasi për Preshevën, Bujanocën, Medvegjen në këtë drejtim kanë gjetë gjithmonë aleat të tyre, njerëz të tyre, partizan të tyre sepse ishin 10 vite pas luftës që e kanë miratuar pa një pa dy të jenë pjesë e Serbisë më mirë i regionit të Vranjës se sa të jenë i regionit Bujanocit apo Prishtinës. Në raporti juaj me qeverinë e Kosovës po ashtu edhe me të Shqipërisë dhe çfarë po bëjnë
këta dy kryeministra për shqiptarët andej kufirit. Pra vetë deklaratave të cilat jemi në stup të dëgjojmë në për konferenca apo edhe në për fushata zgjedhore. Jo shumë. Sepse gjërat duhet thuan troçmore. Shumë thjesht. Jo, po natyrisht s'pi thën. Në momentin kohore që lobohet në mbarësinë ndërkombëtare, Kosova ka Republikën e saj. Ajo është e pavarur dhe këtë nuk mund ta merr kur. Të vetëm Zoti mund ta ndryshojë këtë gjendje. Jo dhe Beogradi qendror apo dikush tjetër. Tani duhet lobohet për këto tre komuna, një lloj siç po lobon Serbia për komunat në verin e Republikës Kosovës, të lobohet dhe për Preshev Medvegje Bujanoc, të vehet një pik referente krahasuese për gjithçka që angazhohet qeveria serbe, kushdo që ka udhëhequr, që udhëheq dhe që do të udhëheq, duhet të ndodhë dhe për Preshev Medvegje Bujanoc. Nëse ka një të drejtë ndërkombëtare, Beogradi qendror të interesohet për tre komuna, katër komuna, në një shtet fqinjë, që i quajmë Republikë e Kosovës, që ne e njohim. Natyrisht shqiptarët që ditën e parë, që 17 shkurt 2008 e kemi njohur, që 12 qeshor 99 e kemi njohur dhe e njohim dhe jemi pjesë, dhe ne ndim pjesë shpirtënore dhe integrale e Republikës Kosovës edhe sot. Dhe në këtë drejtim, për gjitha këto angazhime që bën Beogradi për ta, pse kundërshtohet kjo? Prej ditës parë bisedimeve, po nuk është vonë edhe sot, por nuk kam e qenë vonë edhe nesër edhe një vit pas, që kjo të vehet si element dhe si kusht në bisedime, të cilat dodi në qoftë në Bruxelles, qoftë në shtetet bashkuarat Amerikës apo kudo qoftë. Në këtë drejtim, atëherë do të zbrapset politika Qubriloviqe në Beograd, sepse ata nuk janë gatshëm të japin të drejta shqiptarëve në Preshev Medvegje Bujanoc, prandaj do të pranojnë për këto të drejta që i kanë spaku sërbët në verën e Republikës Kosovës. Shini paradoksi, nuk kujdeset një loj prezidenti Vučić dhe asë një prezident edhe më përpara për sërbët në për komunat tjera brenda Kosovës, por kanë në spikam vetëm këto që janë në vij kufitare me Serbin, duke e tregu prej përpara se janë të interesuar që të aneksojnë këtë pjesë të Kosovës. Nëse ata nuk intereson për sërbët në Graçanic, kur lanë policinë, lanë gjykatat, lanë gjitha institucionet e Kosovës dhe ka që dhe komunat nuk morën me i drejtu në veri. Pse këtë nuk e bën në Graçanic, pse këtë nuk e bën në Partesh, pse këtë nuk e bën në aqe afër Kamenicës, Rani Luka, apo të ngjashme dhe gjitha këto komunat që kanë enklava serbe, janë dhe gjashtë komunat të tjera, nuk e bën të njëjtën, nuk e bën të njëjtën dhe policit e atyre komunave. As gjyqtarët, as prokurorët, as askush. Prandaj, unë nuk e di si mund të komentoj njerëzit dhe si mos e kuptojnë, sepse kjo është synim i aneksimit të disa komunave në teritorin e Republikës Kosovës dhe nuk duhet pritet në asnjë mënyrë që ajo të aneksoj, e se do mos në 24 shtatorit në vitit kaluar që boni me invazionin dhe Radoqiqi me sjelljen e tij dhe ushtrinë aty të armatosur me autoblinda me gjitha ato që ishin, natyrisht nuk do shumën që Serbia për një moment është interesuar që të bëj këtë aneksim. Për të parandaluar këtë, pa dyshim se duhet merren si pikë referente Preshevë, Medvegje, Bujanoci, po aq të drejta sa kërkon Serbia për serbët në këto komuna në veri të Republikës Kosovës, ajo t'i ofroj shqiptarve në Preshev, Bujanoc e Medvegjë. Në këtë drejtim, do të bëhet një politikë e mirëfill, do të jetë një dialog i lehtësuar më shumë se që Amerika po e lehtëson. Dhe në këtë sens, me pas një dyshim se mund vijim shumë më shpejt edhe të një zgjidhje fatlumre e cila do të ishte në interes të zhvillimeve qëndrueshmërisë Republikës Kosovës për jetë e motë në këto troje autoktone shqiptare. Pse nuk ka vizita të liderëve shtetëror të Kosovës dhe të Shqipërisë në Preshev, ose shumë pak? Të Kosovës nuk i lejon Beogradi, sepse dhe Kosova natyrisht nuk për i lejon politikën e Beogradi që të hynë Kosova, po të ngjash me këtë është në regullë për të, nuk kemi asë një shesim. Ndërsa nga Tirana janë shumë të zbeta, Edi Rama gjervitin 2012,
pa qenë kryeministër ka ardhur shumë shpesh, megjithatë pas vitit 2012, njëherë ka qenë vitin 2014 dhe kurma. Dhe atë vit ka qenë në Beograd një takim që kishte në prezidencën e prezidentit Vučić dhe ardhja ti në Preshev ka qenë sponsorizuar nga zonja Merkel. Ardhja ti në Preshev ka qenë sponsorizuar nga zonja Merkel. Ai vetë ka thënë. Jo, nuk mu them se s'ka pas dëshira, dëshira ka pasën, por nuk ka leju Beogradi. Dhe vetë ka thënë, kur ka ardhë në Preshev, sepse unë isha kryetar komune, prita, në këtë sens, ardhja ime në Preshev është sponsorizuar nga zonja Merkel. Deri në 12 natës nuk e ka ndalë telefonin zonja Merkel derisa ka binë prezidenti Vučić që të lejoj vizitën e Ramës në Preshev. Nuk ka dashur të lejoj, nuk ka dashur të nënvizoj në atë kohë se sikur ka shqiptar në Preshev Bojanoce Medvej. Dhe këtë budala lëk, po e them në thojza, përpiqen të bëjnë Beogradit qendror duke mohuar, se jo mërë skapa, ata ke njojt, ata janë të integruar dhe ata duan Serbinë. Nuk i do mërë shqiptar, shumë pak shqiptar ka që e duan Serbinë. Shumë pak. Po ka pak edhe Kosovë, fatkeqësisht. Që akoma e duan Serbinë. Si shifni në raportet e kryeministrit shqiptar Edi Rama me Vučićin së fundmi, sepse po shifni si raportet të ndërtuara Baja Gimir, të i pas parasur disa takime, disa deklarata. Pa gjitha këto, mba se janë të ishtyrë ndërkomtarët. Êshtë një politikë ndërkomtarët që përpiqen të ofrojnë liderët e Balkanit përëndimor duke ndërtuar Balkanin e hapur që s'ka asë një efekt. Zero efekt. Kam pytur disa biznese në komunën e Preshevës dhe Bujanoci që merën me transport maldra, që merën me shqit blerje produkteve dhe që prodhojnë aty dhe bartin maldrat e tyre në Kosovë, Maqedonije, më gjërë, në Shqipëri, base në Bulgari, por nuk ka asë një efekt, asë njëri nuk më ka thënë se ka pa një efekt më të vogël në lidhe me Balkanin e hapur që është me Shqipërisë, Maqedonisë, Severiu dhe Serbisë. Dhe në këtë drejtim, kjo më shumë është një politikë e hedhur në etër, sa për ti hedhë, hysë, hi, syve të populatave si në Serbi, Maqedonia, Dveriut dhe në Shqipëri, po me gjitha te nuk ka asë një efekt. Dhe këtë drejtim, sjelja Edi Ramës në një formë miqësore me prezidenti Vučić nuk është nga aspekti se do Vučići më shumë se shqiptarët Preshevë. Sigurisht se jo, por nga njerë do komtarët të din të shkelin bitë të doptin. Din të shkelin bitë të doptin e të doptit aty jemi në shqiptarët. Me gjitha te, në ndonjë rast mund të frenoj edhe kryeministri shqiptar Edi Rama dhe t'ju thotë morti, qaj të bu me lëzitmi atje? Qaj të bu mërë, pëse këtë e bënë? Dhe këtë drejtim nuk mund t'jesh mikë ti me mua në momenti kuhor kur ndaj i vlezërve me silë është ashtu dhe këto i bënë, këto i bënë, këto i bënë. Base ke mund t'i thënë, t'i thotë në biseda private, po me gjitha te, këto publike nuk janë se janë fokusuar kaqë, po me gjitha te, ndërkomtarët janë t'interesuar që të zgjidhin problemet e shqiptarve. Në Preshevë, Bojanoce Medvej, në përmjet të ambasadave të akredituar në Beograd, dërsa zgjidhin problemet e shqiptarve me Serbinë në Kosovë, të zgjidhin në Bruxelles, përkatësisht Washington. Dhe këto dy t'i udhëheqin në dy binar, jo t'i bashkojnë si çështje, që është shumë e natyrshme dhe ligjore dhe në kushtetutat e çdo shteti në botë dhe në ligjet në botë, lëndët në gjykat për të njëjtin person nga një herë ose për të njëjtën çështje bashkohen dhe shqyrtohen në të njëjtin rast, jo t'i ndajnë një herë e po gjykohesh për këtë gotë, pas të hajde për celularin, por edhe për celularin edhe për gotën duhet gjykohesh nëse ke bë një shkele, i ke vjedhë apo që ke bë. Pra ndaj edhe kjo në rrafshin ndërkombëtar mund të ndodhë, si pas një logike, si pas një parimi, dhe nëse nuk është të shkruar në ndonjë dokument kushtetus apo të njashme, po me gjithë atë duan që këtë dy problemet i zinë i se të ndara, por kush mund t'i bashkojnë? Ne vetë shqiptarët mund t'i bashkojnë. Ne në Preshev kemi mbajtur disa seancat të kuvendeve Preshev, Medvegje, Bojanos me këshiltarët shqiptarë të këtyre komunave të zgjedhur nga vota lirë populli shqiptarë në këtë tre komuna. Dhe këtë drejtimi kemi dhënë mandatin Prezidencës Republikës Kosovës, Kryeministrisë Republikës Kosovës,
pa i specifiku emrin, apo mbi emrin e prezidentit, kryeministit, apo të njashme dhe parlamentit Republikës Kosovës, që me çështjen e shqiptarve në Lugujnë Preshevës të merren ata në instanca ndërkombëtare, dhe këtë drejtim, këtë të drejtë kanë, të nuk i kemi suprimuar si kërkes dhe autorizim i jon dokument të cilin ja kemi sjell në vitin 2018, ka qenë në muaj ngusht, prezidencës, parlamentit dhe qeverisë Republikës Kosovës. Dhe këtë drejtim, këto i kam pasur të gjithë, i kanë në dorë, janë akoma aktive, ka disa dokumente që ka sjell vetë parlamenti Republikës Kosovës në atë kohë, që të merret me çështjen Luginës Preshevës, ekipi i dialogut për negocimin ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, ndërmjet Republikës Kosovës dhe asaj Serbisë në Bruksel, po megjithatë nuk janë duke i marrë edhe këta në konsiderat. Ka një pengesë përsëri nga komuniteti ndërkombëtar, duke u përpjekur që këto ti zgjidhin në të njëjtin rrash, por në dy binar. Një binar është e ditur dialogu në Bruksel, ndërsa tjetri të jetë dialogu ndërmjet shqiptarëve në politikën shqiptare në Preshev, Medvegje Bojanoz dhe asaj në Beograd, dhe në këtë drejtim me njerë pas luftës ushtrisë qëlimtarë në Preshev, Bojanoz, Medvegje, që është mbyllur në majin e vitit 2021, është dashur fillojnë bisedimet. Ka pasur gjatë gjithë këtyre viteve përpjekje të Organizatës Sigurimit dhe Bashkëpunimit Evropian, Ambasadës Amerikës, asaj të Anglisë dhe Gjermanisë, që filloi të bisedohet. Ata kanë zbritur nga Beogradi në Preshev, pikrisht në Bojanos, në zyret e dispezuara të Ambasadës Organizatës Sigurimit dhe Bashkëpunimit Evropian në Bojanos, që është në nivel të sekretarëve parë shtetëror të ambasadave të akredituara në Beograd që përmenda, dhe kanë kërkuar që të vinë ministrat nga qeveria e Beogradit. Kur asnjëherë asnjë ministër nuk ka ardhur. Asaj arsimit, asaj pushtetit lokal, ai për çështje sociale, ai për çështje shëndetësisë apo të tjerë, sa herë kanë thirrë që çështjet caktuara ti zgjidhim një herë për gjithmonë. Kur nuk kanë ardhur. Kanë çuar një sekretar shtetëror të ministrisë, i cili nuk ka ditë tjetër sot kur, përveç se nuk e di, duhet pyet shefin. Ai shefi i tij është ministri, ndërsa ministri pastaj duhet bëj pyetje shefit tjetër që është kryeministri, ai kryeministri që është duhet pyes shefin, presidentin e shtetit, dhe këtë drejtim shef pas shefi, dhe kjo nuk mund zgjidhet. Dhe këtë drejtim absolutisht nuk kanë tregu gatishmëri, kaq kanë dalë të dëshpëruar dhe ambasadat. Por në këtë fushë dhe ata janë të zhgënjur, po aq sa dhe ne si shqiptar për këto të drejta që nuk arrim të gëzojmë, por edhe që nuk mund të ndikojnë në autoritetet qendrore të Beogradit për të zgjidhur një herë për gjithmonë. Me që jemi ka fundi i këti emisioni, kam dhe shumë pytje tjera, por duat të di për gjendjen e qytetarëve, pra e përmende në fillim që migrimi jo vetëm tek ju dhe në Kosovë dhe në Shqipërinë përgjithësi, pra botën shqiptare është duke e sfiduar që është janë migrimi, me qenë se gjeneratët e reja janë duke ikur nga Kosova, nga Preshevë, nga Shqipëria, kështu më radhë. Por infrastruktura e qytetarëve të Preshevës, me Medvegje, Bojanos në përgjithësi, edhe në infrastrukturë rrugore dhe atë shkollore dhe atë të punës, çfarë po bën komuna me kapacitetet që i ka të minimizuar të pak të në pas asaj që e the? Tani të jemi sinqert, nga viti 2001 që u përmbyll lufta ushtrisë qendrore Preshev Bojanos Medvegj, këta ushtarë dorëzuan armët duke u zotuar bashkësia ndërkombëtare, sepse Sean Sullivan dhe Peter Feit ishin mediatorët që ndërkohë nënshkruan komandantët e ushtrisë qendrore Preshev Bojanos Medvegj dhe përfaqësuesi i qeverisë në Beograd një marrëveshje për të vazhduar zgjidhjen e problemeve me mjete paqësore në tryezën e bisedimeve. Dhe në këtë botë, këtë kohë, bashkia ndërkombëtare detyroi qeverinë serbe që të ndajë një fond të veçantë që akoma është i gjallë, atëherë ka qenë ndoshta gjerë në 2,5 milionë, 3 milionë euro në vit për komunë që të investohet në infrastrukturën e komunave Preshev, Medvegj, Bojanos në bazë popullsisë që kanë këto tre komuna në mënyrë proporcionale janë nda. Nuk ju është dhënë me Gjevegjës, edhe pse ajo është mbi 90% serb më shumë, por natyrisht asa meriton, po asa meriton Bojanos dhe Preshev. Dhe çka ka ndodhur? Kanë investuar
komuniteti ndërkombëtar nëpërmjet programeve të numërt të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, dhe në këtë drejtim edhe Kombet e Bashkuara. Gjithë kanë investuar jo më pak se gjerë vitin 2013-2014 më të madhe, dhe në këtë drejtim është arritur që të përmirësohet infrastruktura rrugore, kanalizimeve fekale, është arritur që të ndërtohet infrastruktura elektroenergjetike, sepse vendbanimet. Po flas për Preshevën se për tërë atë periudhë kohore kam qenë kryetar komune dhe në këtë drejtim ka qenë edhe qyteti Preshevës me rrugë me baltë, rrugët me baltë një numër i konsiderueshëm i tyre. Nuk ka pas kanalizime fekale në vendbanime të tjera përveç qytetit e Preshevës. Tani mbi 97% e tërë sipërfaqes toksore 264 km katror që ka komuna Preshevës, atje ku ka në këtë sipërfaqe vendbanime kanë kanalizimet fekale. Kanë ujësjellësin qyteti i Preshevës, ndërsa vendbanimet tjera nuk kanë ujësjellës, mirë po prej puseve gjinda njerëzit dhe bëjnë ujin, megjithatë mbetet një projekt që mund të jetë jo më pak se 15 milion euro, projekti për pastrimin e ujrave të zeza me që kanalizimet janë kryer, gjithashtu kushton mbi 15 milion euro dhe këtë kaçik nuk e ka. 15 vjet komuna Preshevës mos më punu kurrë tjetër, vetëm atë nuk mund ta realizoj. Ndërkohë dhe rrjeti elektroenergjetik, ndërtimi i transformatorëve për furnizim të lagjeve të vendbanimeve në mas të madhe është ndërtuar. Ne kemi pas vetëm 16 megawatt fuqi instaluese për tërë territorin e komunës Preshevës energji elektrike, tani është 31.5 megawatt dhe kjo e shfrytëzueshme është diku rreth 29 megawatt fuqi instaluese, përkatësisht 29 megawatt orë në orë shpenzohen që mos kishë ndryshu ky rjet elektroenergjetik, sot Preshevën e kishme pa drita me qirin. Po me gjitha te, pushtete lokal ka bët pamundurën që të bashkëpunoj shumë ngusht, shumë fort, shumë besushëm me autoritetet ndërkombëtare në mënyrë që t'i thithin këta fonde. Dhe natyrisht se i kemi dhënë të drejtën që ata të menaxhojnë me fondet, ata të menaxhojnë me prokurimet publike, ata të menaxhojnë me punëkryeset, ata të menaxhojnë me mbikëqyrëset, dhe ka qenë gjithçka mbi baza shumë reale dhe shumë besueshme të këtyre investimeve. Dhe në këtë drejtim, në këtë pikpamje kemi një përparim, por megjithatë duhet më shumë, sigurisht se po. Sepse vendbanimet po zgjerohen, sepse nevojat po shtohen për çdo ditë më tepër, siç dihet gjithmonë nataliteti të shqiptarët është gjithmonë pozitiv, që nuk është e popujt të tjerë. Le ta përmend se komuna Preshevës është ndër komunat me moshë më të rëndë në Serbi, këto të janë të dhëna statistikore nga regjistrimi i vitit kaluar që ka ndodhur nga Enti Republikan për statistika në Beograd, dhe në këtë drejtim dhe ky shqesimi që është në lidhje me moshat e reja që po migrojnë në drejtim të Gjermanisë, tani për tani është qetësues, por për gjeneratat të ardhshme do të punojmë në mënyrë që të kenë një jetë më të mirë, një gjë dhe infrastrukturë më të rregulluar, që komuna Preshevës këtë vit jemi duke ndërtuar një zonë industriale, një projekt i cili kushton rreth 3 milion euro, në fazën e parë kemi për 1 milion euro, ku disa pjesë të asaj zone industriale mund të hyjnë më njëherë në funksion. Pak një ditë më herët e kishim një konferencë që mund të quhet ndërkombëtare, një asociacion i bizneseve kishin organizuar dhe janë njoftuar edhe biznesmen nga Kosova dhe nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut, kaq ka pas prej Europës, prej Australisë, prej Amerikës, biznesmen në mënyrë që të nxitet zhvillimi ekonomik në këto komuna për mbet shqiptarët aty. Unë konsideroj se shqiptarët nuk e ndalin natalitetin, nuk janë duke ndalur as në Kosovës, në Preshevë, as në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por as edhe në Shqipëri, dhe do të kemi gjenerata të tjera të cilat nuk do të vazhdojnë të ikin në drejtim të Gjermanisë, por do të qëndrojnë këtu. Prandaj kjo është një politikë investive e udhëheqësve të pushtetit lokal në komunën e Preshevës, që nuk e ka as Bojanoci, as Medvegja këtë fat të ndërtojë një zonë të tillë industriale, por megjithatë çështjet politike na rëndojnë jetën shumë më tepër. Absolutisht në rëndojnë shumë më tepër dhe për gjitha këto po mundohemi që të kërkojmë ndihmën, nëse jo në gjëra të tjera, nëse jo në ndihmë materiale nga Kosova ose nga Shqipëria, s'paku në këtë politike, që të na njohin Beogradi qendror si shqiptar, lishën përdorën flamurin. Në një fushat parazgjedhore të vitit 2021 kishin përdorur si parti politike, Partia Demokratike Shqiptare, por edhe parti tjera politike kanë përdorur flamurin kombëtar. Dhe na dënon gjykata për kundërvajtje në Preshevë, më ftojnë disa herë në gjykatë dhe thotë
duhet të përdorim krah për krah me flamurin serb. Dhe kjo ka qenë pyetja ime. Ti mendon me flamurin serb dalim në zgjedhje? Në zgjedhje lokale shqiptarët? Po jeni më normal. Jemi më normal. Kjo nuk ndodh. Kjo nuk do ndodh kurrë për jetë. Nuk mund të jenë shqiptarët njëkohësisht edhe shqiptarët e serb. Ne jemi shqiptar dhe shqiptar do të jetojmë, shqiptar do të mbetemi për jetë e mot. Kjo, po me gjitha te, janë dënimet me të holla, janë me mjetë e materiale dhe në këtë drejtim të dënojmë për çdo vjetë, edhe për 28 nëntorë që vendosë flamurin kombëtar në institucion, naturisë edhe aty. Po prandaj, kjo duhet jetë të njëjtë identiteti jonë, përsi po njëjtë më në identiteti sërbit, nuk ka shtyllë elektrike në Graçanisë. Nuk ka shtyllë elektrike në Pasjan, nuk ka shtyllë elektrike në Zveçanë, Leposaviçë, Zopotokë, që nuk e ka flamurin, jo vetëm Serbisë, ka që edhe bashkangjitur edhe të Rusisë. Dhe shumë mirë që nuk reagohet në këtë drejtim me dhunë, baje. A je Serbë, baje, që më da? O, je në Kosovë në Lirë, je në Kosovë në Pavarë. E i dhatë, dhe ta thotë Serbia, baje marë flamurin të kombëtar të shqiptarë, identifikohë si shqiptarë, po dje që jenë Serbi. Prandaj, këto çështje politike natyrisht se janë shumë të rënda, por megjithatë mbase edhe shqiptarët janë kalitur në këto probleme. Pak mos më bëro problem Serbia ndaj shqiptarëve, do të thotë çau bëmë këtë. Sepse të lindur e të rritur bab e babgjysh në dhunë e presion të politikave që Brilovicë sërbë. Në ndërrua që kënësit të kemi një studio, falemderit shumë. Dhe kënësia ime, falemderit për ftesën. Të ndërrua me shkash për këtë emision, të takohemi nëse, dhe atër më mbeq. Kush janë ekspertët që të...